Për një kohë gjatë kemi ndëgju deklaratat të zyrtarëve të lidhjes demokratike të Kosovës që na trumpetojnë moral politik dhe thonë që nuk do të bëjnë kur koalicion me listën sërbe, ndërkaq ky koalicion të cilin e ka ndërtuar varet kryekëput nga lista sërbe, që për herë është dëshmuar që është nën direktivat e Beogradit dhe kjo vjen në një periud jashtëzakonisht të ndjeshme për zhvillimet në Kosovë. Ka tjetër, zoti u ka përpost ta ketë. Ka pas zgjidhje tjetër në... është kushtetuta që e kërkon një gjë të tillë, me listën sërbe, me një koalicion formal, nuk ka qenë vetëvendosje të nënshkruar si ujdi për një bashkëqeverisje, por... Ndërruar kushtrim ka një dalim të i... Kanë qenë pjesë e qeverisë, edhe tuajnë. Ka një dalim të jashtëzakonshëm mes të qeverisë Kurti dhe të qeverisë ilegale Hoti. Për sa i takon kësaj çështje vetëm formalitet, sepse pjesëmarrjen kanë pasur. Po të lutem, ka dalim shumë të madh në mes pjesëmarrjes, e cila nuk e kushtzon qeverinë dhe pjesëmarrjes që e kushtzon qeverinë. Për sa i takon numrave. Sepse ata i kanë 10 vota prej të cilave varet drejtpërdrejt. Për sa i takon numrave, po qëndron kjo. Ndërkaq ne e kuptojmë atë cilat janë obligimet dhe pjesëmarrja, por edhe efekti pjesëmarrjes listës sërbe në këtë qeveri është larg më i madh se sa efekti pjesëmarrjes së listës sërbe në qeverinë Kurti. Vetëm t'ju rikujtojmë këtu që ata kanë sjellë për kryeministër Goran Rakić dhe ka një lloj zëvendës kryeministër, më falni, dhe ka një lloj impakti krejt tjetër prej të tillave pozita çfarë ata i kishin në qeverinë Kurti. Por mbi të gjitha e ripotencoj ajo çfarë është e rëndësishme të thuhet këtu është që vetë zyrtarët e LDK-s kanë trumpetuar për një kohë shumë gjatë që ata nuk do të pranonin kurrë një qeveri të tillë që varet nga lista sërbe. Pra, më thani tash prej kuj varet një qeveri e tillë, sepse 10 vota janë të listës sërbe. Jo, më thash që mendoj ajo që është faktike është për pjesëmarrje natyrisht dhe obligimin kushtetues, tani çështja e numrave. Megjithatë un insistoj që kur tek lista sërbe do duhet ndarem te zoti Rakić, sepse kjo shkaktoi një debat shumë të madh sot në kuvendin e Kosovës, një fotografi me mungesë të simboleve, kryeministri tha se nuk qëndron, nuk qëndrojnë këto pretendime se ai ka shpërfillur, megjithatë ne kemi parë shumë raste kur përfaqësuesit e listës sërbe nuk i respektojnë simbolet. Hiç më mirë nuk ishte qenë vetëvendosje derisa s'kishte ardhur në qeverinë, qeverinë ndryshoi kjo situatë, madje Zonja Gaxheri tha se edhe vetëvendosja e ka bërë sikur që e ka bërë lista sërbe, nuk është përfillur. Besoj që Zonja Gaxheri nuk e ka të drejtën që të flasë për lëvizjen vetëvendosjes, sepse kanë telashe të mëdha në subjektin e tyre politik, por mbi të gjitha ajo çfarë ne duhet të pranojmë është ky realitet që prej momentit kur lëvizja vetëvendosje ka qenë pjesë e institucioneve, në asnjë moment nuk ka ignoruar simbolet e shtetit dhe i ka respektuar të gjitha ato. Përderisa tash ndodh në këtë qeveri ilegale që zëvendës kryeministri nuk i respekton simbolet dhe nuk i mban ato në zyrën e tij, që është edhe një obligim. Në fakt kanë dalë edhe faktet në medie, ka fotografi dhe ndonjëherë e përdorim edhe si argument kur themi që fotografia vlen më shumë se 1000 fjalë, kështu që e kemi atë lloj fotografie dhe aty po shihet. Ne sot vetëm kur montohet fotografia shkakton probleme pastaj shumë. Besoj që nuk ka të bëjë me montim të fotografisë sepse s'kemi pa një demand të tillë. Kështu që unë e marr si të shenjë atë që kam ministri sot në po she në seancën e kuvendit, po. Po, me gjithë respektin edhe për pyetjen e juaj, unë mendoj fuqishëm që problemi kryesor nuk ka të bëj me simbolet. Problemi kryesor është fakti që tashmë e kemi Serbinë me të dyja këmbët në qeverinë e Republikës së Kosovës dhe në një formë apo në tjetrën ajo kontrollon politikë bërjen në Kosovë. Dhe një prej argumenteve kryesore që i kemi në këtë drejtim është heqja e reciprocitetit. Prej vendimeve të para që ka ndërmarrë kjo qeveri ka qenë largimi i reciprocitetit.